për cilë një lajmë të minutave të fundit, në fakt është një lajmë i mirë, bëhet fjalë për uh, mjekun pëllumbë pipero, i cili uh, të cilët i është bërë ndërhyrja në ko dhe ka raguar dhe është mirë, është jashtë rezikut për jetën. Kujtojmë që mjeku infekcionist pëllum pipero ishte shtruar me urgjensë në spital, si pasoj një insulti cerebral, uh, mjeku u mor me një në vëzhgjim nga kolegët e ti dhe është ndjekur në reanimacion. Burme spitalore, pra më herët, para ndërhyrjes folën për një gjendje të rënduar shëndetësore, por më pas zoti Pipero i është nështruar ndërhyrjes kërurgjikale dhe është jashtë rezikut për jetën.